Opera Toska qel sezonin operistik të teatrit të operas dhe baletit. Vepra është kompozuar nga Puccini në 1900 dhe mbahet si opera që shfaqet më shpesh në skenat botërore. Opera Toska është vënë për herën e parë në skenën e teatrit të operas dhe baletit në vitin 1995, duke u rivënë më pas për 2 vite rresh në 1999 dhe ajo është dhënë edhe në Shkup. Regjia e operas është realizuar nga Nikolin Gurakuqi. Orkestra drejtohet nga Eno Koço, artisti merituar që është kthyer në Tiranë pas 9 vitesh mungesë për vënien në skenë të operave Toska dhe Dasma e Figaros. Drejtoresha e Teatrit të Operas dhe Baletit ka bërë sot dhe promovimin e një albumi me historinë në vitet të Teatrit të Operas dhe Baletit. Ky është albumi i parë në 47 vite punë.